Për çka kemi shku? E kam një ftesë me të thirrën, më ka thonë të vetë virën, kur i kam veç me një vizitë. Për çka? E kam një ftesë me të thirrën, kur kur mos marrë vetë veç me një vizitë. A mundesh ma kadale me fol se s'mora vesh? Po po, s'ka problem, unë shqip jam tu fol. Mirë. A më jep dokumentat lutem? Po dhe ma shtë të. A janë gjitha? Po. Ku e ki kontratën e punës? Ah, kontratën e bëj në ka thirrë në zemër. Këtë për fillim kur ka nisur dokumentat i kom pasur aty në ka ka bërë zemër. Jo, s'po të marr vesh. Po thon, për këtë kom kontratën kur i kom pas fare thirrën. Kur i kam pritë, vetë këtë fillim i kam pritë sot. Ka pas këtë ishte në të ka kështu të vos merren. Qysh po tho? Po thon kontratën e thirrës kur i thanë thirrën, kur po a bëu aplikimi se fillim të thonë kur ka thonë se merren. Trustin pensional, ku e ki? Trustin kanë si vetë kam marrë. Jo ti djalë, unë për me pe kam probleme të kuptu. Pse më rëvdo? Po të mirë të fol shqip. Mirë, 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 fanal, a? Nal. Mirë, të fanal po të shkruan. Po e tash unë nal po tham ti, çfarë? Po ti ja ki emrin fanal? Nal. Nal më ka thonë gjithë, ndoshta ka shkruar dokumenta fanal po. Aha, aha. Dëgjo, fanal, fanal, nal, nal. Nal, ani, ok, nal. A pi merr dokumentat, shkon në shtëpi, pusho, relaksohu, bën një termin të ri edhe apliko prap. Veç kompletoj dokumentat krejt. Pse more? Po Prej fillimi kur ka dhënë në kur ka në ka dhënë se merr. Dytën herë, tretën herë, katërtën herë se bëj fare nuk ka thirrë. Po këtë dokumenta komplet i ka mos të merr. Nuk është i raport kjo. Vjollca? Apo vjen veç pak për se... Apo fol me to se s'pe marr vesh çka ka thënë. Mirëdita. Mirëdita. Ku është problemi zotni? Ku është problemi s'ka? Unë i kallzova këtij fillim për masën vitin. Ka Çka i kallzove? I kam kallzu këtij prej fillimit. Dokumentat e tij i fare kam ditë të marr. Kam marrë kam thirr telefon. Kam marrë të bitin kur ti. Që veç shkollë sa merr i kallzim të bërë. Dhe ka pas. Ai ka plotësuar dokumentet. Kontratën edhe trustin pensional nuk e ka. Ëh. Jo dy çare që mbas atë viti kërë Edhe herën e kaluar i ka pasë vetë. Ç'të ka shiti së marrë. A mund është veç pak më kadale me fol se nuk po të kuptoj. Moj me fol sa dush kadale, veç ngam në mirë. Hapi vesh, edhe ti edhe ti. Po. Nuk është hera parë se mi dikur diku më durë më gjithë. Fal, nuk po të kuptojmë. Nuk dush me fol ma kadale. Boll kadale jam tu fol, edhe shqip jam tu fol. Dokumenta prej fillimit që kam pas ta bëj vallar. Keni pasur të keni. Kur kam thirrë vartë ti ka thirrë telefonin të thonë bele. Për si nuk është të gjithë. Edhe ti të na sa marrë. Pak më herët të ose mirë kur i të thonë. Ja, s'po të kuptojmë. Unë s'pe marr vesh. Ditën e mirë. Filxhanat nëse po më I kena dhonë, pak më herët ka ardhë ai djali ka marrë. Çaj nesit është jami. Ta bina ma vona, jam tu e pi. Ditën e mirë. Nuk e shije kena. Ku... Sa se më vesh. Tha shkoj pak t'i vizitoj atë qim none. Në shaj. Kush? Ha, më falni, for zotin. Sa ke planifiku me nejt? Po që janë unë, ja 3-4 mujtë mira, po Në valla. shaj, be djalë. Kush? Ja, më apo më fal. Mirë, okej. Sa viza të kanë refuzu, the? Ja, 8. 8. Arsyeja? Po që janë unë ku be di njeri. Kontratën e punës nuk e ki që tu. E, ja, po që kontratën. Aha. Qa është ja? Kontratat e? Kontrata ti vetë e ke shkru me dora? Kush? Qysh kush? Ha, po. Kjo ka shkrume me laps dore. Jo, no, Edhe s'ka e vulost. Vetë ke shkrua qa? A, po, e, këto po. Këto e kum shkru vetë. Po këtu i ki krejt dhonat. Po ngo, nuk o kjo me rëndësi sa i gazda jem nuk po më rrin zyre kur, unë po do të mi bo krejt këto punë vetë. Po veç lemni të shkojnë në te në Zvicër sa hora, kthejna se unë kam punë, kam pare, nuk jam asi. Gjermani po më nën. Po dhe në Gjermani. Mirë. Edhe Qe? paret në bankë që të e pash që i paske deponu para një ore. Jo, 3.000 euro. 3000. Po, 3.000, a është llogaria jote, a kujt është? Po dhe? Po, fajl, po. Po, po, ja, po, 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 dhe, jam ja, po, po, po. E pse po çuditesh? Kush? Qysh kush ti? Po, po, me fajl. Ngom ti djalë, na po më duket se s'jemi të kuptu mirë. Kush? Mëre, jo, jo, mirë, na shqipim të fol. Jo, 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 në rregull është çdo gjë. Mirë. Ngom. Kontratën nuk e ki të vulost, edhe nuk është e vlefshme. A, po, Plus e lypa që tu trustin pensional nuk e paske, kështu që e, kisha propozu me shku me i kompletu dokumentat, me ballën një termin të ri edhe me apliku prapë. Ë, ti si e ka kupton, ngëm, unë e kesh te trusti aty, po aty kanë mshel, i kish dek njoni ati djali këtina, ë, edhe e kishin mshel zyrën. Cili djalë? Ati kryesori që është aty. Kush? Haj bra i qimi në që del gjithë shëtitit poshtë e nalt, edhe është drejtor. S'shaj. Më falni poshtë, më falni motor. Po, ngëm, që çka që çka vjen thonë unë? Veç ju veç doni nashta ju nuk po nuk po më njeni nashta, ha? Jo. Ngëm, unë jam unë jam tip sportiv. Ju veç doni më ma dhon Po, ha? Po ju keshet pak. Po unë jam pak i shpejt. Veç doni më ma dhon një mundësi, ju veç me mujt me qitu në dy komët e mia në Gjermani, një dy herë. Veç me veç me shkel në Gjermani. Edhe? Edhe mu më jep ti mu një veç një dy vjet. Po. Ha? Mos më rrifsha unë, hajde qim në nënë të të bashkë. Unë jam moj. Po po po, jo nuk jam të bëj. Ngëm, ngëm ti djalë, ngëm. Ha. Unë të kisha propozu me i kompletu dokumentet, Aha. me bë edhe një termin të ri edhe me apliku prapë. Edhe më ma qijat non çashtu po. Të lutem kujdes me fjalor. Jo jo jo, kujdes siç po jo ti po do më ma hup terminin mu. Jo, unë s'po du me ta hup terminin, po ti nuk i ki komplet dokumentet. Po është zotin. Po dhe? Hej, ka bre, a muna, nashta mas orarit punës me unë më ul, unë ti me nejt edhe me më kallzu sakt çfarë dokumente se po t'ja qijat mos më lodha. Orarit punës, të, të kisha propozu janë komplet Po s'ki çka me Përballë propozu ambasad- se ja qiva atë në ton ditë të shkru dokumenta, po çore këtë kontroll. Përballë ambasadës ka plot agjencione të cilët mujt me ndihmu me i plotsu Ato agjencione mujnë veç me ma qijat non çashtu shpu ma qenë dhe ju mua. Edhe në arsha mo, zotin vra.